Çfarë është aktori në thelb? Po ta thjeshtëzojmë nga gjithë teoritë. Aktori, po e metaforizoj si gjë, është një mitër. Është një mitër që mbarset. Merr spermën të zezën mbi të bardhë, një gjë të vdekur praktikisht, dhe i jep nerva, kocka, mish të menduar në mënyrë të folurit, në mënyrë të ecurit e tjerë. Pra, sjell në jetë një njeri që mbaron ciklin e vet dhe vdes për të filluar për të krijuar një njeri tjetër nesër. Diku një princ, diku një mbret, diku një rrugaç, diku një kriminal. Po duke u marrë me këto gjëra, ti fillon të përpiqesh të kuptosh këto tipologji njerëzish. Dhe normalisht ato ndikojnë te ty. Dhe normalisht ato dashur pa dashur të pasurojnë. Prandaj është një nga artet më të vështirë në botë. Domethënë prandaj dhe shumë aktorë në bazë edhe statistikave botërore janë më vetë shkatruesit. Vetë vrasës, narkoman, të alkoolizuar, depresiv. Pse? Sepse ti fillon hyn dhe laboron dhe hyn në laboratore personazhe që ti s'ja ke ide dhe të futurit brenda tyre, pastaj shpeshherë krijon edhe çrregullime. Unë mbaj mend një intervistë të Val Kilmerit kur mbaroi The Doors, filmin që kishte rolin e Morrisonit. Dhe ishte vërtet tragjik në intervistë. Tha, nuk kuptoja më kush isha, tha. Filloi të më dhimbte shpirti se nuk kuptoja më kush isha unë, Val Kilmeri. Masi mbarova filmin, nuk e dija kush dhe mundesh të futesh 8 muaj në shtëpi rehabilitimi për të rigjetur veten. Si Heath Ledger që mbaroi pa mbaruar, pa dal filmi akoma. Jokeri vrau veten. Po. Pra shiko çfarë gjenie kanë këtë, gati dhe tragjike.